Përshëndetje nxënës të klasës 7 dhe ja ku po të takohemi përsëri në mësimin online e klasë. Gjatë këtij prezentimi nga lëndë e matematikës, do t'ju sqaroj diçka për simetrinë boshtore. Simetria boshtore hin në grupin e transformimeve gjeometrike, e cila ka të bëjë me simetrinë ose pasqyrimin e figurave të ndryshme ose formave 2D të ndryshme në me anë të boshtit të simetrisë. Në fillim do t'ju paraqes një trekëndësh të cilin do të pasqyrojmë me anë të simetrisë boshtore ose boshtit të simetrisë boshtore. Në fillim marrim trekëndshin ABC, i cili ndryshe quhet edhe origjinali, dhe me anë të boshtit të simetrisë do të mundohemi që ta pasqyrojmë në anën tjetër të boshtit. Unë qëllimisht këtë e kam futur në rrjet katrore që më lehtë të gjejmë pikat e kërkuara. Për të paraqitur simetrinë boshtore të këtij trekëndshi, ne prej çdo kulmi të tij do të lëshojmë nga një normale në boshtin e simetrisë. Ja, pra, prej kulmit A, do të fitojmë kulmin A'. Prej kulmit B, do të fitojmë kulmin B'. Dhe prej kulmit C, do të fitojmë kulmin C'. Kur do t'i bashkojmë kulmet ose pikat A'. B'. Dhe C'. Do të fitojmë trekëndësh i cili është pasqyra e trekëndshit ABC në lidhje me boshtin e simetrisë. Duhet theksuar se trekëndshi ABC është origjinali, kurse trekëndshi A'. B' dhe C' është pasqyra e trekëndshit ABC. Dhe që të dy këto trekëndsha janë të pozicion. Të kalojmë tani në një shembull tjetër. Në rjetë katrore, do të paraqesim një drejtë këndësh A, B, C, D. Ate do të mundohemi që ta pasqyrojmë në lidhje me boshtin e simetrisë, këtu me ngjyrë të katërt. Spari do të bëjmë pasqyrimin e kulmeve të këtij drejtë këndëshi. Ja, kulmi A do të pasqyrohet në kulmin A'. Kulmi B do të pasqyrohet në kulmin B'. Kulmi C do të pasqyrohet në kulmin C'. Dhe kulmi D do të pasqyrohet në kulmin D'. Kur do të lidhim këto pikat A'. B'. C'. Dhe D'. Dhe A'. Do të fitojmë po ashtu katërkëndësh, i cili është i përfshirë me katërkëndshin ABC, dhe është pasqyra e tij në lidhje me boshtin e simetrisë. Të kalojmë tani në një shembull tjetër. Në rjetën katrore, duhet theksuar se boshti i simetrisë nuk është gjithmonë vertikal, po mund të jetë i çfarëdo lloj pozite. Këtë rast, ose këtë herë, kemi marrë një bosht të pjerët të simetrisë. Dhe do të mundohemi që ta pasqyrojmë këtë trekëndësh në lidhje me këtë bosht. Këtë kësaj herë nuk kemi pika ABC, si që shënuam në rastet e para, po direkt do t'i pasqyrojmë kulmet. Njërin kulm, tjetrin kulm, pastaj edhe tjetrin. Kur do t'i bashkojmë këto kulme, do të fitojmë trekëndësh të përfshirshëm me trekëndshin e parë në lidhje me boshtin e simetrisë. Shohim tani një shemb tjetër. Në rjetën katrore do të marrim boshtin e simetrisë tani të kundërt me rastin paraprak. Do të marrim një figurë e cila dy nga kulmet e saj gjenden në boshtin e simetrisë. Pra A, B, C, D dhe E, ku kulmet D dhe E gjindem në boshtin e simetrisë. Me një herë do të konstatojmë se pikat
e pasqyruar ose kulmet e pasqyruara D dhe E po thiten me kulmet e originalit. Të shojmë të gjejmë tani kulmet tjera të figurës. Së pari gjejmë kulmin B prim, pastaj kulmin C prim, kulmin A prim, dhe kur do t'i bashkojmë këta, do të fitojmë figurë të përthiqme me figurën para prake. Pra, figura A, B, C, D, E është originali, nërsa figura A prim, B prim, C prim, D prim dhe E prim është pasqyra e figurës A, B, C, D, E. Ju këte thumë shumë thjesht mund të merni edhe me anë të një letre. Ta vizatoni dhe kur dhe ta palosni letrën në boshtin e simetrisë, do të shihni se të gjitha këto kulmet pothiten njëri me tjetri. Pra, fitojmë figurë të pothishme. Gjatë gjithë simetrisë boshtore, figura e fituar është e pothishme me figurën e originalit. Ky ishte në pika të shkurtra lidhje me simetrinë boshtore. Mësimin e keni në faqet 216 në librin për klasën e 7, aty do të merrni për ushtrime në faqe 218 dhe 219 i keni detyrat për ushtrime. Unë ju dëshiroj sukses dhe ju uroj shëndet. Miro pafshim në prezentimet